Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, duke folur për zhvillimet e fundit në Maqedoni, ka thënë se Shqipëria dëshiron një Maqedoni stabile të zhvilluar demokratikisht dhe ekonomikisht. Maqedonia të jetë shembulltyrë e harmonisë mes fqinjeve dhe vendi ku asnjë shqiptar të mos ndihet qytetar i dorës së dytë. Rama ju bë thirrje shqiptarëve në vend për qetësi dhe durim në këto kushte të vështira, në mënyrë që të mos lejohet që shqiptarët të përfolen si alibi për konflikt. Jemi në drejtën tonë që t'i kujtojmë fqive tanë, Maqedonas, se do të dëshironim shumë që shqiptarët në Maqedoni, që nuk janë një minoritet, për janë një popullsi shtetë formuse, janë një nga dy entitetet që formojnë Maqedoninë, të gëzojnë respektin, lirit, të drejtat, 100% barabarta me Maqedonasit. Ne duam një Maqedoni stabë, ne duam një Maqedoni të zhvilluar, demokratikisht dhe ekonomikisht, sepse ne duam që Maqedonia të jetë shëmbulltyrë harmonisë mes fqinjësh dhe tjetë në tjetë në kohë vëndi ku asnjë shqiptar të mos ndihet qytetar i dorës dytë. Thirrja e përsëritur për qetësi, për durim dhe për sa më shumë vullnet edhe në këto kushtet vështira për të mos u përfshirë në një konflikt politik dhe për të mos lejuar që shqiptarët përdoren si alibi për atë konflikt.